Greqi, shkon mysafir te shoku i tij në mëngjes i riu gjendet i pajetë, i riu shqiptar. Njëri shqiptar është gjetur i vdekur brenda në banesë ku jetonte në Kretë të Greqisë. I riu shqiptar u gjet në mëngjes nga shoku i tij. Mësohet se 22 vjeçari me origjinë shqiptare, kohët e fundit ishte liruar nga burgu dhe kishte shkuar nga Rodoja në Kretë si mysafir te miku i tij. Sipas mediave greke, ai kishte humbur jetën në orët e para të mëngjesit. Kur shoku i tij u zgjua, zbuloi se 22 vjeçari nuk po merrte frym dhe lajmëroi menjëherë ambulancën, por ishte e kotë. Trupi i tij u dërguar në morg për autopsi dhe do të jetë kjo fundit e cila do të hedhë dritë mbi shkaqet e vdekjes së tij. Nuk bëhet i ditur as identiteti i riut shqiptar që humbi jetën gjatë orëve të natës.